Për sot do bëjmë një kek me moll të thartë. Përbërësit janë moll, vezë, sa të buke, miell, sheqer edhe vaj. Do grim mollët në një rende. Në një tas kaçuku do marrim do rrafim tre vezët, sheqerin, vajin, derisa të na bëhet një masë e njëjtë. Pastaj do hedhim mollët e grira, do hedhim miellin me sodën e bukës. Do i përzijmë të gjitha së bashku dhe do shtrojmë në tepsi. Të gjithë procedurën do e shohim përsëri. Thyem 3 kokra vezë. Marim i rafim me telin e dorës. Kemi rafur vezët, tani edhim një gotë sheqer. Dhe vazhdojmë, i përzijem dhe i rafim së bashkë. I edhim edhe pak kripë. I edhim edhe një gotë vaj. Dhe vazhdojmë, i përzijem të gjithë përbërësit së bashkë. Tani marrim edhim dhe një gotë me kos. Ne vazhdojmë, i lidhim të gjithë përbërësit së bashku. Që kemi përzirë të gjithë përbërësit, edhim edhe mollët e tharta që i grimë për para. Tani që është lidhur molla me të gjithë përbërësit, edhim 2 lugë mill të parat. Edhim edhe sodën e bukës. I përzim së bashku. Tani vazhdoj me edhim mielin pjesë-pjesë. Dersa të na lidhet e gjithë masa, na bëhet gati për ta hedhur në tepsi. Në këtë mënyrë vazhdojmë derisa ta përfundojmë komplet masën e kekut. Tani ka përfunduar keku së rafuri, kemi marrë një tepsi, kemi lyer me vaj. Tani e hedhim masën në tepsia. E kemi hedhur të gjithë masën, tani e kthejmë nga të gjitha anët që keku të na ketë formën e njëjtë të uniform. E fusim në furrë edhe e pikim në temperaturën 325 gradë për rreth 20 minuta. Keku me moll ka përfunduar pjekjen, e lem të ftohet, e presim në pjesë-pjesë dhe e servirim në pjatancë. Tor keku me moll e kemi prerë në pjesë-pjesë dhe e kemi servirur në pjatancë. Kjo ishte ëmbëlsira jon për sot. Ju bëftë mirë.